Përshëndetje. Normë Tiranë, është dhënë një pin nga sekuritia e qendrës Kristal. Se ka ndodhur në parkimin e këtij objekti ka ndodhur një shpërtim në një automjet. Aktualisht është ngritur grupi hetimor. Kemi një dëmtim me lëndë të plasë eksploziv të një mjeti A-klas i viti 2002, i cili përket një prokurori i cili është i komanduar pranë KLP-s. Prokuror Arjan Muça. Aktualisht po kryen veprimet, mjeti ka dëmtime në pjesën e përparme, ky automjet përdoret nga ky prokuror, aktualisht ka një prej një periude 2 vjeçare, çdo natë parkohet pranë kësaj qendre. Po janë marrë masa nga strukturat e drejtorisë vendore të policisë për dokumentimin e kësaj vepre penale për të cilët ju njoftova. Ju falenderoj. Nuk ka të dëmtime në njerëz, nuk ka dëmtime të mjeteve të tjera, nuk ka shpërtim të automjetit dhe si rezultat i shpërtimit të ketë dëmtime në automjetet e tjera ngjitur. Është një shpërtim që ka ndodhur në parakolbin e këtij mjeti, por ka dëmtime në motor dhe në pjesën e përparme të automjetit. Drejtor, ka qenë momentin që personi prokuror jo, pra i drejtuar automjetit apo? Jo, s'ka pasur asnjë person afër. Natyrisht tani grupi hetimor po merret me pamjet dhe ndjekjen e veprimeve hetimore. Ju faleminderit. Faleminderit.